Sekretari i Ministrisë së Punëve të Brendshme në Serbi, Željko Brkić, tha se që nga mëngjesi sot është shtuar prania e policëve në 1800 shkolla, ajtësa janë në Serbi. Prania e tyre do të jetë në radhë të parë në momentin e fillimit të mësimit dhe pas përfundimit të mësimit, ku me praninë e tyre do të veprojnë në mënyrë parandaluese, duke ngjallur besim tek nxënësit dhe prindit, se ka përfaqësues të shtetit që do t'i mbrojnë, tha ai. Brkić tha se kjo masë do të mbetet në fuqi edhe në ditët në vijim. Kjo masë erdhi pas tragjedisë në shkollën fillore Vladislav Rybinkar në Beograd, ku një nxënës 13 vjeçar vrau 8 bashkëmoshatar dhe një roje. Siç raportojnë mediat serbe, në këtë shkollë sot gjenden 4 policë.